Përshëndetje! Sot ju kam sjellë recetën se si unë e përgatis kremin karamel në shtëpi. Një recetë e shpejtë dhe shumë e shijshme. Vazhdojmë me përgatitjen. Si fillim do të na duhet një gotë sheqer. Gota që unë kam përdorur është paksa e madhe dhe mban 250 gram sheqer. Unë në fakt sheqerin nuk e përziej direkt, por e lë të karamelizohet pak duke e lëvizur tiganin siç e shikoni dhe në video, në mënyrë të tillë që sheqeri të mos digjet dhe të përzihet. Pasi sheqeri të fillojë të karamelizohet paksa dhe të marrë atë ngjyrën kafe, do ta filloj ta përziej me lugë në temperaturë mesatare, derisa sheqeri të shkrihet plotësisht dhe të marrë atë ngjyrën paksa të kuqe. Në fakt duhet të kemi kujdes, sepse mund edhe të na digjet sheqeri, kështu që temperatura duhet të ulet dhe mos e lejmë derisa të dali tym, sepse fillon të digjet sheqeri dhe merr një aromë dhe një shije jo të mirë kur ta konsumojmë. Më pas do t'i hedhim një lugë gjalpë. Do fillojmë ta përziejmë bashkë me sheqerin në temperaturë të ulët. Vazhdojmë ta përziejmë për 1 deri në 2 minuta. Më pas do t'i hedhim rreth 400 ml ujë. Pasi hedhim ujin, do të rrisim pak temperaturën e zjarrit dhe duhet të përziejmë derisa sheqeri të shkrihet plotësisht. Vazhdojmë ta përziejmë. Siç e shikoni, tashmë sheqeri është shkrirë plotësisht. Dhe do të marrim në një gotë, do të hedhim pak fare ujë dhe një lugë niseshte. Do ta përziejmë mirë. Ujin bashkë me niseshte e hedhim për të trashur karamelin. Do vazhdojmë ta përziejmë mirë derisa e gjithë masa të trashet. Në fakt përgatitja e krem karamelit ka shumë mënyra dhe unë shumë herë kam eksperimentuar për të gjetë atë uh, krem karamelin që i përshtatet më shumë karamelit që shitet në supermarket dhe mendoj se kjo është një nga recetat që i përshtatet më shumë. Siç e shikojmë tashmë, karameli është trashur. Do ta kalojmë në një enë. Pasi e kemi kaluar në një enë tjetër, do ta lëmë të ftohet dhe e kemi gati për ta konsumuar. Siç e shikoni, ka ngjyrë shumë të lezetshme dhe shijen gjithashtu. Nëse ju pëlqeu kjo recetë, mos harroni të bëni like dhe të më lini një koment. Dhe gjithashtu nëse ju keni një mënyrë tjetër të përgatitjes së karamelit, mund të ma shkruani në komente. Faleminderit që më ndoqët dhe nëse e provoni këtë recetë, ju bëftë mirë. Shihemi në videon e radhës.